Edhe pse protesta homazhe 28 janarit ishte paralajmëruar për ditësh nga opozita, se do të ishte e qetë pa incidente, policia dhe garda e Republikës kanë qenë skeptike dhe duket se nuk I kanë besuar këto deklarata. E premtja ka angazhuar në ruajtjen e godinës së Kryeministrisë me mira forca policie, që nga efektivët e rendit e deri tek reparti antieksplozivi Renejas dhe snajperët, që qëndronin në çdo cep të ndërtesës dhe të godinave të tjera përreth. Ajo që ka rënë në sy ka qenë dhe prezenca e policisë së Tiranës, e cila një ditë para homazheve pati deklaruar publikisht se nuk merrte përsipër të garantonte rendin, si pasojë ngjarjeve të një jave më parë. E teksa mëngjesi 28 janarit ka nisur me pak forca policie, pa snajpera dhe pa efektiv të reparteve speciale, mezita ka pasuar me një shumë fishim policësh, agjentësh dhe shtim të masave të sigurisë. Pak minuta para nisjes së protestave, policët drejtorisë së Tiranës, të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të Renejas dhe gardës kanë blinduar kryeministrin. Frika nga trazirat të tjera të mundshme ka bëruar si të rendi që të vendosin për arsye sigurie në Taracen e godinës, shumë arka me fishek. Ndërkohë që në oborrin e së njëjtës ndërtesë, ishin parkuar automjete zjarr fikse, të gardës së Republikës dhe makina të blinduara. Porta hyrëse e kryeministrisë rrethuar me tela me gjëmba, ka qenë vetëm fillimi I masave të shtuara të sigurisë. Në ambientet përreth është vëritur një numër I madh automjetesh. E ndërsa qëndroi në gatishmëri për të ndërhyrë në rast rrëmujash, në bulevardin dëshmorët e kombit, opozita po zhvillonte një ndër protestat homazh me numrin më të madh të pranishmëve dhe në mënyrën më paqësore të mundshme. Në të dy anët e bulevardit qëndronin njerëz të cilët mbanin larg protestuesit. Për të mos reaguar e për të mos hedhur qofë dhe fjalë ndaj policëve. Në krahun e majtë ata mbanin një shiri dallues dhe ishin bariera në rast se ndonkush mund të acerojnë ndaj uniformave blu. Për afro 3 orë turma e madhe e njerëzve ka kryer homazhe dhe ka hedhur rrugë të freskëta në tre vendet ku vranë demonstruesit e 21 janarit. Ashtu siç denisi qetësisht, në të njëjtën mënyrë protestuesit u shpërndan, pasi kishin kryer ritualet e paralajmëruara të homazheve.